Mirë për të folur për të fitore mjaftë rëndësishme, një fitore historike që jep mundësin pra skuadrës kombëtare të luftojë deri në fund për një vend në Euro 2024. Kemi ftuar specialistin e futbollit Julian Ahmataj. Julian, mirëserdhe. Julian, sipas këndvështrimit tënd, çfarë ka ndryshuar te kjo kombëtare në këto 4 ndeshjet e fundit pra në ndërtimin e Silvinhos? Gratë parë duhet të japim një urim të madh kombëtarës, sepse kjo na ka rritur në një nivel shumë të lartë dhe kishim kohë që kërkoshim këtë nivel dhe u desh shumë mund dhe shumë djerës, u desh edhe shumë ndryshime ose shumë kohë dhe shumë vite që të arrishim këtu në këtë nivel. Dhe tani duhet të mbajnë. Pra mendoj që ndryshimet e shumëta dhe lojtarët tanë që përluajnë në për skuadrat dhe kampionatet më të mira të Europës, po vjen një moment dhe po japim kontributin e dur me kombëtaren tonë. Dhe këto pa diskutim do sjellin rezultate të mira. A kemi pasur edhe pak fat pasi duke parë jo, se çfarë ka qenë dikur Republika Çeke apo Polonia jo, nuk janë në atë formën e tyre. Jo, nuk mund themi që mund kemi pas fat në këto dy neshe, sepse kundërshtarët nuk na kanë dominuar, kundërshtarët nuk na kanë goditur portën aq kollaj sa na godisin më parë. Ne kemi qenë fort, kemi qenë shumë të vendosur, kemi ditur të vuajmë dhe kemi marrë rezultate pozitive. Duke me kualitetet që tashmë kemi, me gola spektakular, me gola shumë bukur, kemi arritur suksesin dhe për këtë duhet vazhdojmë. Duke u ndalur te golet spektakular, është një sukses në grup apo është zgjidhur në shumë ndeshje edhe nga ana individuale? Duke parë një gol më i bukur se tjetri. E kuptoj. Pra, e gjitha ajo që unë thashë, kemi shumë lojtarë tani që po luajnë në liga shumë të forta në Europë. Aty kanë qenë? Jo, nuk kanë qenë aty, kanë qenë më pak në numër dhe kur vishin këtu ishin të pazëvendësueshëm, kurse tani ka shumë alternativa dhe ka shumë lojtarë që mund të zëvendësohen. Madje mund të ketë edhe nga ata lojtarë që nuk janë thirrur akoma dhe mund të vinë dhe të japin kontribut për kombëtaren tonë. Pra ne kemi një masë të madhe lojtarësh për kaq popull sa kemi dhe tani tashmë i kemi dhe me moshë të re dhe kjo na jep shpresë për vazhdimsinë. Cili është zbulimi më i rëndësishëm në këto momente te kombëtarja? Në këto momente, zbulimi më i rëndësishëm është Asani. Pra Asani ishte një lojtar që ishte në syrin e të gjithëve, ishte në kampionatin shqiptar gjithë këto vite, u transferua jashtë dhe erdhi Silvinho dhe është merit totale e Silvinhos që i përshtati kësaj skuadre një lojtar si Asani. Cili është reparti më i konsoliduar, por edhe ai repart që është përmirësuar tashmë? Është reparti i mbrojtjes, ka një stabilitet, por nuk mund të them totalisht skuadra është më e qetë, skuadra është më e stabilizuar, sepse tashmë skuadra njeh limitet e saj dhe di si të trajtoj një ndeshje futbolli. Le të flasim pak më gjatë dora e Silvinhos në këtë sukses. Pra, ajo që thash pak më përpara, që është një qetësi, është një marrje maksimumi të grupit, por dhe një skuadër kompakte. Pra, gjitha këto merita i merr trajneri, sepse është ai regulatori gjitha situatave në një kombëtare. Pra, ai qenë në piknisjen e kontratës së tij, vendosi që të qëndrojë në Shqipëri, dhe kjo e bëri atë që të njohej më mirë mentalitetin ton, bëri të njohur të gjithë futbollistave që duhet të japin më shumë kontribut dhe duhet të jenë më afër tifozave që ta ndjejnë më shumë fanellën dhe në fund fare do japi frytet e saj. Dhe po vjen dita që ne po të marrim frytet e kësaj pune që të bërë nga Silvinho. Julian, ka shumë optimizëm në këto momente pas saj fitore apo edhe barazimit në Republikës Çeke, por po të shikosh grupin në këto tre ndeshje nga përfundimi, pra po të shikosh grupin, grupi është ngjeshur shumë. Mos na kthehet në bumerang gjithë kjo gjë, pasi janë katër skuadra që luftojnë tashmë për dy vende. Është vërtet, ne kemi kaluar një nivel tjetër, kemi rritur nivelin ton, sepse me vërtet ne kemi marrë rezultate pozitive edhe më përpara me skuadrat të mëdha, por sot i marrim këto rezultate bazë logjikës së asaj që prodhohet fushën lojës. Pra bazë logjikës që ne jemi të fortë, pra kundërshtarët nuk na rrezikojnë, pam një Poloni që u sfumua totalisht dhe pam një skuadër ton që ishte në maksimumin e saj dhe kjo t'i jep garanci për të ardhmen. Pra kjo është ajo që duhet të mbajtur. Pra niveli tjetër është për të kaluar kur ne të jemi favorit. Pra ne tani kemi kaluar në atë nivelin që mund në momentin që ndodhim në vend parë. Tani jemi favoritët e grupit. Ku duke qenë favorit i grupit, duhet të dish të luash si favorit. Pra të jesh më shumë posedim topi, të rrisësh ose do të jesh më cinik për të arritur rezultate. Dhe tani kemi shumë shanse, kemi shumë finale për ta bërë këtë gjë dhe për të ngritur dhe për të arritur në European. Dhe kjo pastaj do ta japi një shtys shumë të madhe. Pra duhet e kemi kaluar një nivel, kemi kaluar disa nivele dhe tani duhet kalojmë një nivel tjetër si favorit. Pra kjo është ajo që kërkohet nga skuadra për të bërë në këto. Kemi dhe tre ndeshje, duke presupozuar që kemi tre pikë në shtëpi në ndeshjen e fundit me Ishujt Faroe,
janë dy ndeshje mjaft delikate. Kujt i trembënim shumë? Republikës Çeke në Air Albania apo Moldavis, që për hir të vërtetës ka marr 4 pikë në Kishinov. 3 ndaj Polonisë dhe 1 ndaj Çekisë. Fati i madh për skuadrën tonë është që lojtarët tan luajnë në Serie A, luajnë në kampionatin spanjoll, në kampionatin anglez, pra luajnë në disa kampionate europiane, ku presioni për rezultatin është vazhdimisht i vazhdueshëm. Dhe kjo gjë, pa diskutim që dhe presionin ku drejt luajnë me stadiume mbi 40.000 vende, me 50.000 vende dhe kjo i bën ata që ta kenë shumë thjesht për ta përballuar presionin. Pra, i gjithë efekti që i japin ndeshjet e rëndësishme është presioni që kanë lojtarët për të performuar. Në qoftë se këta e kalojnë pozitivisht dhe i kalojnë energji pozitive të gjitha atë atmosferë, gjithat presion, atëherë çdo gjë bëhet e thjeshtë. Kam një pyetje të fundit, është një skuadër grupi Julian apo kemi edhe yje në skuadër? Është një skuadër e kombinuar në mënyrë perfekte nga Silvinho, pra kemi lojtar brenda teknik shumë të mirë teknikisht, kemi lojtar të fortë që bëjnë detyrat edhe defensive dhe ofensive, por kemi marrë një mesfush me shumë muskuj. Pra Ramadani, Aslani, Bajrami janë lojtarë me shumë muskuj që bëjnë shumë metra në fushën e lojës, por edhe duke kthyer në një aspektin ofensiv kanë shumë cilësi në kombët e tyre. Pra ky lloj parametri në kombëtarët tonë më parë ka qenë pak si i zbet, sepse shumë lojtarë ishin shumë të mirë duke marrë fazën ofensive, por kishin deficite në fazën defensive, e kundërta me disa lojtarë tjerë. Kurse këta lojtarë që kemi sot, mendoj që i bëjnë të dyja fazat shumë mirë dhe kanë dhe moshën dhe freskinë e moshës dhe kjo na jep shpresë që mund të ngrihemi në nivele më të larta lojtarëve. Në fakt, unë thash pyetje fundit, por dua t'ju bëj edhe këtë pyetje, pse gjithmonë lojtarët shqiptar që largohen pra në kampionate të tjera shkëlqejnë apo i afrohen në kombëtare. Marr rastin e Arbnor Mujës edhe të Mirlin Daku, të cilët në fakt kanë qenë të huazuar në kampionatin shqiptar dhe janë larguar apo edhe të Asanit në fakt që ka shkuar në një skuadër tjetër. Është e vërtetë dhe janë afruar vetëm pasi janë larguar. Është e vërtetë dhe federata u bën një punë të madhe duke selektuar çdo lojtar dhe çdo lojtar nga të gjithë cepat e botës, por edhe nga Shqipëria, për t'i pasur pjesë e kombëtarëve të mosha dhe për t'i spostuar pastaj në kombëtaren e madhe. Por ka lojtarë që pjekurinë e marrin me vonesë, ka lojtarë që pavarësisht se janë në një nivel në moshë shumë të re, pastaj piqen, marrin pjekurinë, marrin eksperiencë dhe ajo i bën lojtar shumë herë më të mirë. Dhe e njëjta gjë ka ndodhur edhe lojtarëve. Mund të ishte Asani pak më herë në kombëtare, por ndoshta nuk do kishte këtë lloj performanse. Pra, ndonjëherë piqen gjëra dhe bashkohen gjëra që një lojtar vjen në kombëtare. Dhe besoj që edhe Asani është dakord që më mirë të ketë këtë lloj ardhjen kombëtare dhe këtë lloj triumfi se sa të kishte ardhur përpara dhe mos kishte këtë lloj performanse. Pra, ndonjëherë në futboll vijnë gjërat në momentin e duhur dhe në vendin e duhur. Julian Armataj, të falenderoj që ishe pjesë e Ditarit të orës 19:00.